Mirëmëngjesi të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8. Udhëheqësi i Partisë Tiza Peter Magyar ka fituar zgjedhjet parlamentare në Hungari, teksa kryeministri aktual Viktor Orban e ka uruar për fitoren në votimet e së dielës. Orban, i cili e ka udhëhequr Hungarin për 16 vjet, në zgjedhje garoi për mandatin e 6 radhazi, por nuk e arriti këtë duke pësuar një humbje të thellë nga rivali i tij. Liderët evropiane kanë uruar për fitoren udhëheqësin e Partisë Tiza. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka thënë se Hungaria ka zgjedhur Evropën, Evropa gjithmonë ka zgjedhur Hungarinë. Ndërkohë edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka uruar Peter Magyar për fitoren e tij. Kosova mirëpret mbështetjen e popullit hungares për vlerat e Bashkimit Evropian, ka shkruar Kurti. Nga sot pritet të intensifikohen takimet e partive parlamentare rreth zgjedhjes së kreut të shtetit. Përderisa po rrjedh dhe fati i shtesë prej 34 ditësh si rrjedhoi e vendimit të fundit të kushtetueses, java e fundit u përmbyll pa ndonjë parafrim qëndrimesh. Intensifikim të takimeve janë paralajmëruar për javën që vjen, ndërkohë që kanë mbetur edhe 16 ditë deri në skadimin e afatit kushtetues. Nëse kreu i shtetit nuk zgjidhet deri më datën 28 prill, kuvendi rrezikon shpërndarjen automatike dhe shkuarjen në zgjedhje të parakohshme. Edhe 27 vjet pas përfundimit të luftës në Kosovë, periudha e marsit dhe prillit vazhdon të na rikthejë në kujtesën e dhimbshme që shpërfaq krimet më të rënda të forcave ushtarake e paramilitare serbe, të cilat u intensifikuan pas fillimit të bombardimeve të NATO-s. Pas masakrave në Krush, me 223 shqiptar të vrarë, ajo e Kralanit, e Rezallës, masakra e Lubishdës së Hasit, shpërfaq dimensionet e zhbërjes përmes dëbimit, keqtrajtimit dhe vrasjeve makabre. Në këtë përvjetor, kryeministri Albin Kurti ka rikujtuar se masakra e Lubishdës përmes krimeve të kryera pasqyron krimet e shtetit serb, që përmes dëbimeve, keqtrajtimeve e vrasjeve ka synuar spastrimin etnik dhe gjenocidin mbi shqiptarët. E në nderim të 40 shqiptarëve të vrarë në masakrën e Lubishdës së Hasit dhe 14 dëshmorëve që ranë në mbrojtje të popullatës civile, u mblodhen familjarë ish bashkëluftëtar, figura të shtetit lokal dhe atij qendror. Ky fshat ka qenë një nga pikat strategjike të ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Nënkryetari i kuvendit Ardian Gola tha se martirët dhe dëshmorët përfaqësojnë qëndresën dhe guximin e popullit të Kosovës, duke theksuar se sakrifica e tyre mbetet pjesë e rëndësishme e historisë. Në Istogu mbajt gara ndërkombëtare, Istogu Trail 2026, epopeja e prillit, në të cilën morën pjesë mbi 200 pjesëmarrës nga vende të ndryshme. Kjo ngjarje post sportit preku edhe kujtesën historike për dëshmorët. Kryeministri Albin Kurti tha se përkujtimi për dëshmorët në secilën formë është vepër për t'u vlerësuar. Gara u zhvillua në 2 kategori, 13.3 km dhe 32 km, në shtigjet malore të Istogut, duke tërhequr edhe pjesëmarrës ndërkombëtar. Fituesi i garës në 32 km doli sërish Shaban Qerkini, duke mbrojtur titullin e vitit të kaluar në kushte më të vështira për shkak të borës. Ndërkohë që në Kosovë përkujtohen krimet serbe gjatë luftës së fundit, kuvendi i Serbisë ditë më parë përmes një ekspozite ka promovuar figurën e Obrad Stefanović, një gjeneral nën kolonel i policisë serbe dhe një bashkëpunëtor i ngushtë i Slobodan Milošević gjatë luftës në Kosovë. Stefanović është përmendur edhe në gjyqin e Miloševićit në Hag, në kontekstin e operacioneve të forcave speciale serbe në zonat të ndryshme të Kosovës, si në Gjakov dhe në Prizren, ndërkohë që ka edhe prova për përpjekjet e tij për fshehjen e trupave të shqiptarëve të vrarë, shumë nga të cilët ende mbesin të zhdukur. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion të lajmeve, bashkë takohemi në edicionin e orës 9. Ne ju falenderojmë për vëmendje, mirupafshim.